Mirë, ashtu si kurse u njohëm me rezultantin e zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut, do doja të shkonim në këtë momente në një lidhje në përmjet të Skype-it nga Shkupi me gazetarin e TV Alsat, Evi Shkupi, e cila në fakt e falenderoj që e kam në këtë lidhje të drejt për drejt. Faleminderit dhe mirë mëngjes. Besoj jeni lodhur nga këto zgjedhje apo jeni relaksuar nga orët e vona? Fillimisht do bëj një korrigjim të vogël. Të mbiemri është Shkopi. Okay. Dhe nuk jam e angazhuar në televizionin Alsat. Televizioni Alsat është nga mediat ku unë kam punuar më herët. Momentarisht jam në Klan Maqedoni. A, jeni në Klan Maqedoni? Me thënë të drejtën, kur ju kam kontaktuar, më kanë thënë që jeni e TV Alsat, por gjithsesi të falenderoj shumë për korrigjimin. Gjithsesi është media edhe ajo. Kështu që i përshëndesim edhe kolegët e TV Alsat, por pashtu edhe kolegët tuaj. Mirë, unë doja të ndaleshim pikërisht në zgjedhjet presidenciale të mbajtura pikërisht ditën e djeshme në Maqedoninë e Veriut, ashtu si kurse edhe ne ndoqëm në kronikat e realizuara nga redaksia e Ora News, ka kryesuar tashmë VMRO DPMNE, apo jo? Po. Dje ishte një proces gjerori i cili rodhi qet, fatmirësisht nuk u konstatuan nga Ministria e Punëve të Brendshme raste serioze të prishjes së rendit dhe qetësisë publike. Sigurisht që ashtu si në çdo proces zgjedhor siç ka ndodhur më përpara, nuk munguan fotografimet e fletave të votimit apo kishte raste në Radovish kur një votues i tregon fletën e votimit njërit prej vëzhguesve. Gjithashtu në njërën nga komunat janë gjetur edhe flet palosje të cilat u bënin thirrje qytetarëve për bojkotim të procesit zgjedhor, disa grafite dhe në një nga vend votimet është gjetur një koktej molotovi i shpërthyer. Megjithatë, të gjitha rastet u evidencuan në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe sigurisht janë në procesim e sipër. Vonesa në qendrat e votimit nuk ka pasur, kanë qenë në fakt të një harku kohor të shkurtër, por në kodin zgjedhor ka parashikime për çdo situatë, në rast se vonesa është më shumë se 3 orë, më pak se 3 orë dhe më pak se 1 orë. Kucit e votimit, qendrat e votimit u hapën në kohë dhe u mbyllën në kohë. Ajo që duhet teksuar është se rezultatet e zgjedhjeve treguan se me një diferencë të theu Gordana Siljanovska, kandidatja e mbështetur nga VMRO të PMNE dhe koalicioni, arriti të siguroj, sigurisht të votat akoma, rezultati akoma vazhdojnë të ndryshoj, arriti të siguroj 362.682 vota, pasuar nga Penderovski me 180.306 vota, më pas vjen Bujar Osmani me 120.903 vota, Albenta Ravari me 83.356 vota dhe më pas vinë tre kandidatët tjerë të cilët kanë siguruar përqindje më të vogël të votave. Maksim Dimitrievski mund të themi që ishte një situatë pak sa surprizuese sepse është kryetari i komunës së Kumanovës dhe arriti që të siguroj më shumë më vota se profesoresha Dapkova dhe Stefshi Jakimovski. Sot pritet që nga Odir të dalin edhe me informacione më të detajuara për atë se si ishte mbarvajtja e procesit zgjedhor, megjithatë edhe nga aktorët politik dolën me informacione dhe me vlerësime se ky ishte një proces zgjedhor i qetësuar dhe demokratik. Ndërko, në Mosgaboj, kreu i VMRO DPMNE, me njëherë pas zgjedhjeve dhe pas rezultateve të deri tanishme, ka njoftuar edhe një aleancë të mundshme me Arben Taravarin e aleancës Vlena, apo jo? Aleancat janë përfolur shumë gjatë kësaj periude, duke qënë se kjo është një nga të rastet e ralla kur ne kemi kishim paralelisht dy fushat zgjedhore për zgjedhjet presidenciale dhe për zgjedhjet parlamentare. Me njëherë, pas një pres konference për media nga qeveria e VMRO dhe PMNE-s e kandidatës Gordana Siljanovska, si që kishit përfshirë edhe ju në kronik, doli në një konferencë për media edhe kryetari VMRO dhe PMNE-s Kristian Mickoski, i cili në fjalimin e tij ndër të tjerat në një mënyrë paksa diplomatike të regoj se i kishtë bërë një telefonat
Arben Taravari, kandidatit të opozitës Vlen, duke e uruar për rezultatin dhe gjithashtu duke i uruar zgjedhje parlamentare të mbara dhe formim të qeverisë. Në një farë forme mund të themi që me threshtave la të kuptohet se ndoshta opozita shqiptare mund t'japë edhe mbështetjen e saj ndaj kandidates Gordana Siljanovska në rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale që do të mbahet më 8 maj, pikërisht në ditën kur do të mbahen edhe zgjedhjet parlamentare në Maqedoni. Ndërkohë, Bujar Osmani, kandidati i Fronit Europian, teksa shpalli fitoren në garë me Arben Taravari në Mosgaboj me rreth 40.000 vota diferencë, nëse jam e sakt në shifra apo jo. Në një konferencë të posaçme i ka kërkuar kundërshtarit të tij pra të njohë rezultatin. A vijon ende rivaliteti mes kandidatëve shqiptar? Mendoj se rivaliteti nuk largohet asnjëherë. Edhe pas gjemi ku ka rivalitet sepse çdo njëri përpiqet të bëjë më të mirën. Pikërisht për Bujar Osmani në konferencën për media kërkoi nga Arben Taravari që të pranoj rezultatin ashtu siç është, duke thënë se populli e ka shprehur atë që dëshiron dhe sigurisht janë diku 40 deri 50.000 vota diferencë mes të dy kandidatëve. Ndërkohë, në këto kushte cili kandidat duket më favoriti për zgjedhjet e 8 majit apo duket qartë tashmë? Gordana Siljanovska ka një diferencë të thellë edhe me kandidatin që renditet me njëherë pasaj me Theo Penderovskin, dhe kjo diferencë është edhe më e madhe të shohim me kandidatet tjerë. Shtu që 8 maj kemi kandidatën e VMRO DPMNE, apo jo? Duhet a shohim, se të shumë rëndësishme se si do të vazhdojmë vështetja e ku do të shkojnë votat e kandidatëve që ishin në këtë round të parë, dhe do të shohim se si do të ndryshoj, duhet pasur parasysh që në fakt partitë politike e kanë, pavarësisht se këto ishin zgjedhje presidenciale, e kanë monitoruar edhe si një farë testi dhe një treguesi se çfarë të pritet nga zgjedhjet parlamentare, sepse i kemi pasur bloqe të ndara dhe sigurisht që preferencat e qytetarëve do të vërehen atë në zgjedhjet parlamentare. Ndërkohë, sa qëndronë pretendimi i zotit Kasami se BDI ka humbur voton e shqiptarëve? Po të marim, kjo dhe të kërkon të një analist pas më tëtë, po të marim të gjitha komunat ku është votuar, do të vërejmë se në disa prej tyre ka fituar bindshëm koalicioni Vlen, por në disa të tjera ka fituar bindshëm Fronti Europian. Me gjitha të, gjdo njëri, është shumë e rëndësishme se cilin nga kandidatët, nga cili këndë vështrim është duke para të për cilën është duke folur. Rezultatet mendoj se janë treguesi më i saktë. Po si ndahet BDI dhe Vlen në komuna me shumicë shqiptarë? Këtë informacion nuk mund t'ja, nuk e posedoj momentalisht, për arsye se puna e Komisionit Shtetëror Zgjedhor ka vazhduar shumë vonë dhe sigurisht që jo të gjitha rezultatet janë plasuar gjatë natës të kaluar. Do duhet të shohim edhe sot të cilat do t'jenë informacionet më të reja. Të dhënat të cilat unifitova deri tani janë në fakt informacione që Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka dhënë në diku pas orës 23. Me gjitha të, Komisioni Shtetëror Zgjedhor kryesisht fokusohet në komuna, por jo duke i precizuar se cilat janë ato me shumicë shqiptare apo me shumicë maqedonase dhe si është rezultati i kandidatëve. Këtë e bëjnë më shumë partitë politike, pasi janë të interesuar sigurisht për ditur se si ka vijuar procesi dhe cili është rezultati i tyre në atë zonë. Ndërko, edhe pse fqinj në evi në fakt kur zhvillojnë zgjedhje në Shqipëri, ka kontestime, ka procese jo të rregullta, flet votime të pavlefshme, nuk e di se
se si mund të jetë një ditë zgjedhjesh presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Pra, a ka patur probleme të kësaj natyre qoftë edhe deklarata ose nga palët politike pjesëmarrëse në këto zgjedhje? Po, pasionave të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, mos më kapni për fjalë se rezultati mund të ketë ndryshuar, por supozoj se ishin rreth 14.000 vota të pavlefshme. Ndërsa gjithashtu Komisioni Shtetëror Zgjedhor informoi se ka pasur edhe raste kur në fakt VMRO do PMN-ja në konferencën për media informoi se kanë konstatuar raste nga vëzhguesit, i ka marrë këto informacione, të votimeve në grup, apo të supozoj që në shkollën Gose Delshev në Votivar ishte vendosur një shtab i improvizuar pranë shkollës, dhe sigurisht ishim nga këto momente dhe nga këto raste që duhet ta pranojmë në çdo proces që do ndodhim. Ndërko, ne tashmë e dim që ka qenë një qeveri teknike prej muajit janar, apo jo, sa ka ndikuar i të patur i qeveri teknike në mbërvajtjen e procesit të zgjedhor? A janë favorizuar deri diku kandidatët shqiptar nga kjo qeveri teknike në këto tre muaj? Qeveria teknike është një qeveri e cila vjen në pushtet apo formohet për të zbatuar gjatë ati 100 ditësh për të zbatuar procesin zgjedhor dhe përgatitjen, domethënë deri në realizimin e procesit zgjedhor. Nuk mendoj se është qeveria e cila bën favorizimin e kandidatëve, por sigurisht që janë vetë partitë që mundohen të bëjnë fushat sa më të kompletuar dhe sa më sfiduese për tjetrin. Ndërko, jo, ideja është që apo menaxhohen më mirë zgjedhjet me një qeveri teknike, duke marrë ndoshta edhe një historik të zgjedhjeve të kaluara? Mund të themi që ky proces zgjedhor ka qenë goxha i qetë. Ka qenë i qetë. Është demokratik dhe kryesisht kjo është edhe konstatimi i partive politike, sepse zakonisht jemi mësuar që pas përfundimit të procesit zgjedhor dalin në për konferencë për media duke thënë se njëra palë bëri vile apo tjetra palë ushtroi presion ndaj votuesve, ndaj komisionerëve. Por këtë radhë duke se ka shkuar më vaj i gjithë procesit. Unë të falenderoj shumë e vi. Ishte kënaqësi, falenderoj. Kënaqësia ishte dhe imja dhe të uroj një ditë mbarë, edhe pse ndoshta keni qenë të lodhur dhe do vijoni të raportoni për zgjedhjet e mbajtura në Maqedoninë e Veriut. Jesi profesionist. Faleminderit edhe njëherë, të uroj punë të mbarë.